Përshëndetje të nderuar zonja dhe zotëri, jemi i këtë kanali këtu flasim. Shpeshherë filxanat që më dërgohen janë nga vajzat të reja, janë nga vajzat të reja të cilat janë të pafajshme, komplet të pafajshme. Shpeshherë janë viktime shoqërisë në të cilën jetojnë, nga ato që mendojnë që presin prej tyre. Që njerëzit presin prej tyre dhe nuk shikojnë të vërtetën e tyre. Nuk e pash më zgjodhe pseudonim e dashur. E dashur, unë të pseudonimin do të ta vë. Do të ta vë bukuroshe. Sepse ke shpirt shumë të bukur, ke zemër shumë të bardhë, sapo ke filluar jetën tënde dhe ke përpara një jetë të qetë në përgjithësi, ndryshe nga familja në të cilën ti je rritur, aty ka shumë dashuri. Por gjithashtu nga mënyra se si, në ambientin që ti je rritur ti mendon që ata do të jenë të lumtur për ty nëse ti gjen fatin tënd, ti krijon jetën tënde, familjen tënde. Ata janë të lumtur me ty, to që të gjesh fatin tënd dhe të krijosh familjen tënde është tjetër gjë e dashur. Më shkruan diçka pra në lidhje me këtë djalin që shkon e vjen. Ai ka një inat shumë të madh ndaj teje. Jasht inat nga fjalë që ka dëgjuar e dashur. Ishte shumë i sinqertë me ty, ishte shumë i dashur me ty. Dëgjovi fjalë për një lidhje që ti ke patur, pra i kanë thënë ti je komplet e pafajshme, ti nuk isha asnjë gjë me atë person të për të cilin i kanë thënë këtë. Por fjalët i kanë vajtur kështu, që ti kishe një lidhje me dikë dhe ti e le atë dikë për këtë dhe kjo gjë e ka bërë atë të të kthej kurrizin, okay? Në këtë moment ai nuk vjen tek ti nga dashuria, vjen tek ti nga dëshira për të dënuar, pra për të dënuar atë femrën që tjera gjëra thotë, e tjera gjëra është, ndërkohë që ti je komplet e pafajshme. Në qoftë se do të më dëgjosh mua, Kthej kurrizin një herë mirë, sa do i bukur të jetë, sa do i mirë të jetë, kthej kurrizin, prapë fotografitë që më ke dërguar, nuk më ke dërguar të qarta. Kthej kurrizin, dhe bëjë të vi nga mrapa të lutet. Ke përpatur dy raste për para. Nuk do t'jesh e dashuruar kështu siç je me këtë, por do t'jenë ata të dashuruar me ty. Do të cilën ata mirë. E ne vendosë ti se me këdo të jetosh. Të dy janë njësoj, njëri është pak me i dobit. Kur them të dy janë njësoj nga zemra, nga ana ekonomike, nga të gjitha. Tashi nuk e di përse ma vini gishti në filxanë. Do bëhen të, janë po bëhen disa fjalë për të vajtur diku, dhe madje edhe nuk mbase ndodhesh ndërmjet mbase do që të shkosh me një shoqje ose me dikë tjetër, një motër që mund të mos jetoj me ty ose një vlla, dhe nga të dyja palët ka fjalë për të rrugën. Rruga është e hapur dhe në fund të rrugës ti do marrësh gëzim dhe pasqyrë gëzimi. Nuk shikoj të shqetësoj shkolla, je e kënaqur me shkollën, nuk je nxënë se e shkëlqyer dietave, je mesatare. Vërtet kjo që të shqetëson ty për mendimin tim, kthej kurrizin, nuk shikoj ndarje 100%, po dhe nuk shikoj lidhje 100% të pak të për një 2-3 muaj. Kthej kurrizin dhe shiko se çfarë do bësh në drejtim tjetër. Merru me shkollën për të moment.
Ai është i pavendosur, kur është afërteje ka turin të sillet keq, flet keq, të fyen. Kur është larg teje, edhe pse ju thotë të tjerëve që ti je ndar me të, ju jeni ndar, e ka mendjen tek ti, pra e ka mendjen, është njëri pavendosur, është njëri pavendosur. Sa do i bukur të jetë, sa do simpatik të jetë, kthej kurrizin dhe koha do tregoja është i joti. Kthej kurrizin, për momentin ka shumë keq kuptime nga ana e tij. Do të vi fati jot me këtë ose patë. Të kanë marrë sysh. Me këtë ose patë ti do të vi fati jot i dashur. Vëri mendje mësimeve. Vëri mendje mësimeve. Dhe qetësohu. Lëz një qeri. Foli Zotit me gjuhën tënde, me mënyrën se si shpreshti. Dhe mos u tre askujt asgjëje. Në rregull? Askujt asgjëje. Më dëgjosh me vëmendje këtë që them. Nuk ka lezet të zësh krevatin për një sherë që u bë. Okej. Okay. E u bë dhe qëfar? Tu e ke jetën për para, nuk e di ku jeton në Shqipëri, në Kosovë, në Gjermani, në Itali, në Greqi, nuk e di, nuk e kam ide. Por kjo mërziti që po kalon të shqitu të të kthejt në gzim. Kthej kurrizin këti njeri ju. Kthej kurrizin dhe do më kujtosh. Do më kujtosh se si do të lutet, se si do të vi pas teje, dhe se si do të ndryshoj lidhja juaj 100% për të mirën tënde. Dhe sigurisht për të mirën në të dyve. Dhe larg shoqeve të tua që ja thua të gjitha, larg shoqeve të tua që ja thua të gjitha, në rregull? Si ta vura pseudonimin në ty, nuk e di, kur të ndëgjoj incizimin do të kujtohem. Faleminderit të dashur për mirëbesimin. Të uroj të gjitha të mirat. Për momentin kthej kurrizin. 1 muaj, 2 muaj kthej kurrizin derisa të filloj të lutet, pra, dhe të kërkoj në shtëpi. Sepse unë shikoj që ke 2 raste të bukura. Do është gjuna të shkoj në dëm, të pak të njëra prej tyre. Në momenti që ai nuk di se si të sillet me ty, nuk di se çfarë do. Është budallik. Okay. Ky është kanali ku të flasim. Miru dëgjofshim në vazhdim.